Shkojmë tek një tjetër ngjarje dhe tek një tjetër rast të dashurisë. Do të flasim për xhudistin e njohur nga Kosova, Akil Gjakova, i cili është denoncuar nga bashkëshortja e tij që është dhunuar. Në rrjet qarkullojnë disa fotografi teksa shohim bashkëshortjen e tij në proces divorci, e cila është e shpërfituar nga dhuna. Dhe për të mësuar më shumë, do të shkojmë në këtë moment në një lidhje direkte me zotin Shkodran Nikçi, zëdhënës i prokurorisë themelore në Pej. Përshëndetje, mirëseerdhët në Jetë Shqiptare. Faleminderit, zoti Nikçi, si rat në gjurmët e kësaj ngjarje, ka qenë bashkëshortja që ka denoncuar, bashkëshortja e xhudistit Gjakova? Realisht, para disa ditësh ka qenë duke u zhvilluar një kontest civil në gjykatën themelore në Pej mes një sipri, këtë rast të xhudistit dhe bashkëshortës së tij. Dhe gjatë procesit verbal, gjyqtari ka pasur me një rast mund këtë elementet e veprës penale, gjyqtari civil, dhe i njëti e këto transkriptët e këti proces verbali i ka deponuar në prokurorinë themelore në Pej, me pas ka ardhur edhe mbrojtësia, avokatja e viktimës, e cila ka deponuar prova të reja tek prokuroria e çështjes, se ka elementet e veprës penale dhunë në familje të shkaktuara nga bashkëshorti ndaj viktimës, dhe prokuroria e shtetit menjëherë ka autorizuar policinë e Kosovës që të merren masa konkrete. Fillimisht të intervistohet personi dyshuar, i cili deri në këtë moment e ka qenë i pasqyrshëm për policinë e Kosovës dhe prokurorinë themelore në Pej. Po. Për këtë shumë përpjekjeve për ta pasur në të, dhe nikosisht të arrestohet dhe dërgohet për intervistim në stacionin më të afër policor. Po një gjë e tillë ka qenë pamundur, mirë. Pra deri në këtë moment nuk e kemi të arrestuar Akil Gjakovën, apo jo? Për shkak se ai nuk gjendet, apo jo? Policia nuk ka informacion se ku ndodhet ai? Realisht, është dërguar fillimisht një ftesë në shtëpinë e tij, nga me pasur bërë edhe kërkimi, na thënë se gjendet jashtë Kosovës, na thënë se sot gjatë ditës do të parashitet, mirë po deri në këtë moment nuk do të parashitet. Ne në kusht të shkëzëm rastin të bëjmë apel këtë rast të xhudistit që të parashitet stacionin policor, për shkak se është një çështje penale hapur ndaj tij. Në kusht është autorizuar policia se në rastin konkret kur do të hasin e të do të arrestohet. Kurse viktima ka marrë tretmanin e duhur, me sasë i është të caktuar një psikolog dhe një ka gjendet për momentin e strejmor në shtëpisë të sigur. I është dhe në zonjës urdhër mbrojtje në këto rrethana dhe duke konsideruar faktin që xhudisti nuk ndodhet në këto momente, e implikon edhe më shumë kjo çështje ndaj tij? Urdhër mbrojtje në lëshon gjykata në këtë rast, ne si nëse e keni këtë informacion, nëse e zotëroni, po. Mirë po, ne do të marrim gjitha masat të nevojshme se kjo çështje penale fillimisht ndryshohet në plotni, do të intervistohet personi i dyshuar, do të merret edhe një herë në pyetje viktima, dhe për përgjegjësinë penale që ka personi do të akuzohet për gjitha veprat. Zoti Nikçi, jam kurioz, kanë qarkulluar në rrjet disa fotografi të zonjës së dhunuar, nuk e di nëse janë foto reale të bashkëshortes Akil Gjakovës, e dhunuar me hematoma në fytyrë, në trup? Këto prova materiale, si se thash, nga mbrojtësia e viktimës, janë deponuar të prokuroria e shtetit, dhe kjo ka bërë që të autorizohet policia për arrestimin e personit të dyshuar. Pra, ajo që Andri pyeti, janë foto reale, janë imazhe reale? Unë e vështirë konfirmova këtë çështje që të njëjtat janë deponuar të prokuroria e shtetit, që është duke hetuar rastin. E qartë. Zotin Nikçi, ne ju falenderojmë për gjithë informacionin që na përcollët edhe për apelin që bët live për Akil Gjakovën, me qënëse është jashtë vendit, më duket pak habi, sepse me sa di ka folur për mediat, disa mediat kanë komunikuar me të dhe kanë kërkuar një, po themi, një deklarat nga ana e tij, kështu që kanë rënë në kontakt, uroj që edhe policia apo prokuroria e Kosovës të bjerë në kontakt me të dhe në gjurmët e tij. Faleminderit, zotin Nikçi, që ishit. Faleminderit. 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 Faleminderit dhe ju. Ne do të ndjekim në një insert të shkurtër gjithë dinamikën e kësaj ngjarje, më pas do të jemi në një tjetër lidhje drejt për drejt. Xhudisti i njohur nga Kosova, Akil Gjakova, është shpallur në kërkim pasi akuzohet se ka dhunuar bashkëshorten e tij, Suela Mimunovic, me të cilën është në proces divorci. Mësoj se ka qenë Akil Gjakova që fillimisht kishte kërkuar të ndajë nga gruaja e tij, për ajo ishte përgjigjur me një kundër padi. Ajo ka dorëzuar faktet me të cilat pretendon se xhudisti ka ushtruar dhunë ndaj saj.
Vit Gjakova në një letër publike të shtunë në mbrëmje ka mohuar akuzat duke thënë se do të paraqitet në policinë e Kosovës sa po të kthehet në Kosovë pasi ka thënë se ndodhet jashtë vendit. Pasi kuptova përmes medjave se policia është urdhëruar të më shoqëroj në stacion si rezultati një akuze për të cilën nuk e di arsyen dhe përmbajtjen, dua të theksoj se nuk kam kryer asnjë krim, veçanërisht kundër bashkëshortes sime. Megjithatë, pasi jam aktualisht jashtë Kosovës dhe nuk mund të kthehem, i siguroj të gjithëve se nuk do t'i shmang drejtësisë. Nuk jam person i dhunshëm dhe nuk kam shkaktuar dëme, nuk kam asnjë lidhje me ngjarjet e paraqitura në fotot e qarkulluara në media dhe kjo shpejt do të provohet. Pas kthimit tim në Kosovë do të paraqitem në polici dhe do të kontriboj plotësisht në hedhjen e dritës mbi faktet që ata ose çdo institucion tjetër mund të kenë interes për to. Nga ana tjetër, në foto që bashkëshortja Gjakovës ka paraqitur si prova, shenjat e dhunës janë krejtësisht të dushme. Por si do shkojë kjo ngjarje dhe cilat janë të rejat më të fundit, do të jemi sot në jetë shqiptare. Për të mbetur sërish tek ngjarja, ne do të lidhemi me avokaten e bashkëshortes së xhudisit Akil Gjakova, jemi me Aurora Mulhaxha nga Kosova. Aurora, përshëndetje. Aurora, nuk e di nëse më dëgjon? Më falni, nuk po e dëgjoj. Po, Aurora, faleminderit që keni pranuar të jeni në jetë shqiptare për dënë më shumë detaje dhe informacione në lidhje me këtë ngjarje. Çfarë dihet më së shumti deri tani dhe cili ka qenë le të themi shkaku që e ka degraduar konfliktin midis çiftit deri në dhunë fizike? Atëherë, tentojmë të edhe një herë të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me avokaten Aurora Mulhaxha në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Flasim për rastin e xhudistit nga Kosova, Akil Gjakova, i cili është denoncuar nga bashkëshortja e tij për dhunë, por për të kuptuar më shumë në lidhje me pretendimet e bashkëshortes Gjakovës, jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë me Aurora Mulhaxhën, që tentojmë ta kemi edhe një herë në studio. Aurora, na dëgjon? Atëherë të presim edhe pak çaste derisa Aurorën ta kemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë, siç tham është avokatja e bashkëshortes së xhudistit Akil Gjakova, një ngjarje e cila është raportuar gjithësisht në media në Shqipëri, veçanërisht patjetër në Kosovë për këtë rast të xhudistit të njohur, i cili siç e ndoqëm edhe në insert nga ajo çfarë media ka mundur të sigurojë nga komunikimi me të, ai distancohet nga kjo ngjarje duke mos pranuar që është ai autori i asaj çka ne kemi parë fotove të ish bashkëshortes së tij sepse janë në proces divorci, çfarë raportohet në media dhe që pretendohet se e ka rrahur siç pretendon pra bashkëshortja e tij. Ndërkohë, pak më herët ne ishim edhe me zotin Nikçi nga prokuroria e Pejës, i cili tha se edhe live bërë një apel për Gjakovën i cili ndodhet jashtë Kosovës të bashkëpunojë me drejtësinë për të hedhur dritë mbi të vërtetën e kësaj ngjarje. Andri, unë do të propozoj të shkonim në reklama në pritje dhe në tentativë në se mund ta kemi edhe njëherë avokatën. Marrim një konfirmim të fundit nga regjia, e kemi të pamundur komunikimin me të, por gjatë kohës që jemi në transmetim, nëse na ribëhet Aurora Mulhaxha në këtë komunikim, do mundemi që të hedhim pak dritë më shumë në lidhje me këtë rast, ose përndryshe të lidhemi telefonikisht me të, do të ishte shumë mirë. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër me reklama, rikthehemi pas pak, një tjetër temë na pret.